Një projekt i Bashkisë së Tiranës për ndërtimin e unazës së madhe parashikon prishjen e 317 objekteve si banesë apo biznese. Kjo çështje kaq e ndjeshme mblodhi bashkë në një konferencë për shtyp krauna RSH-s, atë të hipotekave, të IKMT-s dhe Bashkinë e Tiranës, të cilët shpjeguan paketën shoqëruese që do të vihet në dispozicion të prekurve nga shumbja banesave. Kreu RSH-s, Afrim Qendro, tha se ndërtesat të cilat janë në proces legalizimi do të bllokohen menjëherë, ndërsa të tjera që kanë një dokument pronësie do të shlyhen financiarisht pas verifikimeve në terren. Unë dua të bëj me dije që ky është një projekt shumë i rëndësishëm dhe është për 100 vite të ardhshme për kryeqytetin. 5 lotet na dalin total 317 objekte, të cilat janë 163 objekte janë në proces legalizimi dhe do të jenë të skualifikuara nga lojizmi, janë me vërtetime pronësie 123 objekte, kemi disa objekte të tjera, janë rrotull me 10 objekte të tjera që nga verifikimi nuk kanë asnjë lloj informacioni. Në kryetari i bashkisë Arbian Mazniku prezantoi zgjidhjen që bashkia do të ofrojë. Të gjithë ato familje të cilat janë në proces legalizimi dhe do duhet të skualifikohen si rrëdhoje këtij projekti nga legalizimi, Bashkia e Tiranës do t'i trajtojë me një nga programet e mbështetjes për banesë që ne kemi në dispozicion, ku do të trajtojmë një procedurë të posaçme për bonusin e qiras, në mënyrë që të kemi mundësi t'i kalojmë me procedurë më të shpejt, të mos kenë të gjithë dokumentat që duhet tipikisht për procedura e bonusit qiras dhe ta aprovohen sa më shpejt në Këshillin Bashkiak, që të kenë mundësi që automatikisht të përfitojnë bonusin e qiras për një periudhë të pak një vjeçare, por që ka mundësi dhe të rinovohet më pas. Drejtori i përgjithshëm i ZRPP-s, Valtrin Pietri, u shpreh se është duke bërë verifikimi i pronave që preken nga projekti. Deri tani Hipoteka Tiranës ka bërë identifikimin e pronave që prek ky projekt, të cilat janë të pajisura me dokument pronësie, vërtetim apo certifikat pronësie në sipas rastit. Kurse për pjesën tjetër jemi në proces e sipër të identifikimit. Pra, roli i hipotekës është dhënë informacionit për qytetarët, ashtu edhe për institucionet që janë prezente sot këtu në media. Drejtoresha e IKMT-s, Dallon Dyshe Bici, shpjegoi hapat që do ndiqen deri tek shumbja objekteve. Kjo është vetëm një fazë paraprake. Faza e dytë, ashtu siç e shpjegoi dhe drejtori, do jetë procedura ligjore, që mbasi të ketë përfunduar edhe pjesa e koordinimit ndërmjet institucioneve që ne jemi në grupin e punës, të fillojmë me procedurat ligjore që inspektoriati ja ka ngarkuar ligjin me procedurat e konstatimit deri në vendimarrjen e këtyre objekteve për prishje. Prishja e ndërtesave të banimit ka prodhuar kundërshtime të forta tek banorët e zonës që do të prekin nga ky projekt. Për të dy treshta ata kanë dalë protesta duke bllokuar rrugën tek unaza e re në të dy anët. Gjatë prezantimit të projektit të drejtori RSH-s Qendro theksoi se ideja paraprake për unazën e madhe daton që përpara viteve 90. Gjatësia e unazës shkon në 27 km në total për të gjithë projektin. Aktualisht, janë të përfunduara segmentet nga fusha helikopterve në farg drejt të shkollat teknologjike që njihet si zona e pallatit me shigjeta. Janë në ndërtim 5 lote, konkretisht 2 lote në segmentin fusha helikopterve deri në shkollën Martinit të Ri dhe 3 lote rikualifikimi nga shkollat teknologjike deri tek sheshi Shqiponia. Ky është një projekt shumë i rëndësishëm edhe për 100 vite të ardhshme të këtij qyteti. Ne kemi të standardizuar këtë projekt dhe të uniformizuar në të gjithë gjatësinë e tij. Pra nga Shkoza deri tek sheshi Shqiponia do të jetë një projekt i kategorisë A urbane me 3 kursi kalimi dhe 1 kursi emergjence. Ndarja e mesit të senceve të kalimit dhe të gjithë elementët urban pasi kemi të bëjmë me një rrugë që qarkon qytetin e Tiranës. Do të ketë ndryqim, gjelbërim, kursi biçikletash dhe të gjithë elementët që duhen për këtë projekt madhor, përfundoi drejtori i RSH-s.